Miqtë se mitë dashur, është ditë e premte, ditë e gjyma, e dita më e mire javës, nërsa ne jemi mundu këtë ditën e premte, ditën e gjymas, mja o bo shëret na për familit e juaja. Është ky prajmë që na sonte këna me bisedun këtë prajmë. Edhe sonte jemi pa analisë, sepse javën tjetër kemi një analisë shumë të fuqishme me neve në studio, ku kam ju të regu që është analisja. Nërsa, Valentin, si po kalon? Shumë bukur, po më pëlqen nga java në javë, po shkëlqejmë, shoh shumë komentet bukura, shumë komentet bukura, i përshëndes gjithë, po dhe ato komentet që vinë negative. Valentina është për të komentet, unë nuk isha komentet. Unë i them, unë jam të komentet dhe i shoh shumë, jam shumë edhe pas komenteve dhe i them të gjithë atyre që kanë bërë komente pozitive, faleminderit, por dhe atyre që kanë bërë komente negative, ju falenderoj nga zemra, ne jemi në hapa tonë të parë, do rritemi dhe do shkëlqemi, si t'ju a them. E haraj, që ka vatë me thonë? Jo, ju a premtojmë. Okej, na me që kena dy zonjusha sot me ne, sepse si që ju thash, ato kanë hup një dënim, ata kanë hup një dënim, se fakt, sot jënë ato. Njërën e kemi thirë me emrin Gresa dhe tjetën e kemi thirë me emrin Alba. Një duar trokitje për Gresën dhe Albën. I ftojmë në skenë Gresën dhe Albën të veçanta. Dy bukuroshet tona skenike janë të veçanta. Një duar trokitje. Wow! Thoni nga kamerat, thoni nga mikrofonit lutëm. Ka kamerat të lutëm, Alba, mikrofonin të lutëm, Gresa, mikrofonin. Si po ndjeni, goca? Alba, si po ndjesh? Shumë po pak me emocione. Pak me emocione, Alba. Gresa? Shumë seksi. Shumë seksi. Miq, na këna zgjedh një këngë të këngëtare son të mirë njohur, Lirie Istogut, me këngë të kushtuar Dreni Cakut. Ndërsa, këto dy pëllumbeshat të mija në studio, Gresa dhe Alba, do t'ju këndojnë Dreni Cakve me një këngë shumë të mirë nga Lirie Istogu. Goca, po shkelqeni skena për juve.
Shkëlqyet, goca rinja aty, sepse keni shkëlqy në s'ken këthoni ka kamerat goca tona Barbie, se cila me e bukur se tjetra. Kam një pytje, qëri këta dy quna ato, ju duja që lutem, shifni, cili keni edhe një dënim me bo. Po, keni edhe një dënim. Ti ki me zgjil, ka do me zgjil, ne jak nej. Me mikrofon? Ka ki do me zgjil? Ganin. Ganin, një duar do kitje! Ganin do vish të, sepse keni lojt bukur me bo, edhe, ka do me zgjil kënej apo kënej? Po zgjidh atë modelin. No. Ajde mi këto. Okej. Noeli, kërkoj falje. Goca. Na ofendo gocat. Ju keni, Gania e ka për detyrë me taknu një refren, një kong dashnie ty, të të panë skenë, edhe të të kënu vetëm ty një refren në shkort, për dashni, nërsa ti Noel, ti mja shprej gjitha fjallë më të bukra kësaj gocës, që është asi mere gocëm në vetit e karika Noel, dhe sa t'ja lëjmë zonin skenën, bravo Noel, një duar trokitje, bravo. Po kjo me zi hec. E mësoj me ne, mere përdore Noel të vendit qoje? Ku ka qenë bom? është lodhur shumë rom. Ka qenë repartu shara. Po, repartu repartu shtarak, ullu një apërtu. Gani, një refren dashurie, si shditi me zërin tënë fantastik. Kam rastin e nderin të suportoj këtë kolegë. Po, kolegën tënde. Matë mirë, po shkëlqen sonte. Mos u largo, po që lutem shumë. Dikur ti mu lutem ta ishte lutem unë. Mos u largo, se s'te kam harru. Dikur ti mu lutem ta ishte lutem unë. Ja hepi mikrofonin Gresa. Ki di shka tjetër në një kërkes, kongën tak në Gresa? Ja, kur gjo heq, faleminderit vetina, big respect. Faleminderit Gresa, këtu një gane, Gresa mund shkosh të ure, në njëmon pak vali Gresën që të ure të vendin, po, e njëmon vali sa gentila i kam djem, që shkujdesën për modelet e mija të emisionit. Okej, në vazhdim të ftojmë Noelin, e ka zgjedhë Alba! Alba, Noel një moj Albës, bravo! Noel, apra një mikrofon Albës, më fajnë. Alba, si dënim, qatë thot Noelit të kimi akëthy me dashuri, okej? Okej? Sepse keni edhe nga një loj, kam bet në loj vali dhe djali tjetër to, të cilët do të kenë edhe një sfid. Ti ke shkëlqy. Heidi do kenë një sfid me Alben, nërsa vali do kenë një sfid me Gresën. Okej. Noel, fjallit më tëmë nga dashuria. Atëherë, që do i them unë, do mi kthej me... Po, me dashuri. Me dashuri. Okej. Alba, më në gjanë si virgjëresh. Je e virgjër? Po. Dukesh. Atëherë, më pëlqen luku jotës. Një kombinim ekstrem. Kush ishte stilistja? Jam banë më ndemri. Përbes ju. Atëherë një përshëndetje dhe një falendërim shkon për stilistën tonë. Okej. Dona. 2. Çorapet me zemër dhe me fjangët kuqe, ç'a tregojnë? Tregojnë dashuri. O të vdesëm për ty, sa e mirë është. 4.
Je gocë për shtëpi? Vish se nuk di me gatu. Po kush do gatuj? Po blem, ka markete. Po do na lesh me majt barkun me dorë ashtu. Edhe 5, atëherë ditë gatuash? Po dedikun. Çfarë për shembull? Po di pizza, di Pizza, fli, ditë bëjsh? Mesazh. një qik. Është tradicionale. Një qik, okej. Kom një pyetje për radion. Alba, po ta mush synin o Eli, modeli. Po si pas fizionomisë dhe dukes po. Po, bravo! Urime! Përputhja jo në parë. T'ja knoj një këngë. Po? Është ekskluziviteti Ekskluzivitet, dhe Albës. dëgjojmë këngën për Albën, nga Noeli. Vrapo dhe ti të më dashurosh vërtet, atëherë ti mua do të më gjesh, dhe po të shosh pasionet, mua do të më kesh. Bravo! Po faleminderit. Tashi, faleminderit shumë Noel me mikrofonin. Rina skerë, sepse një këngë dashurie për ty do ta këndoj Heidi. Do vish tu, Heidi, do ta këndosh një këngë dashurie për shoqën tonë Albën, Heidi. Do ta këndoj një këngë të bukur dashurie. Çfarë mendon ti? Po ndoshta është e mirë që unë ban ati më të qethë. Bravo. Më tërqet. Do të qethet goca jonë. Ja umbel o si karamele, sa të du moj o moj karamele. Ja umbel o si karamele, sa të du moj o moj kaqurelele. Ullo shto. Ullo. Mos më shte me thana dhe jarë, ullo. Okej, maron të konga vajt. Një këngë e bukur, a e pranon vetëm që të refren, a kishim e të ashtullë një refren? Po shumë mirë. Shumë mira, ku të pëlqej ma shumë? Je ëmbël. Një ëmbël, një duar trokitje për Gresën tonë të ëmbël. Faleminderit Edi. Mund shkosh, ndihmon pa gocën që të vije të skena, faleminderit ndihmoni pa gocën që kam problem me tokat sot. Ne vazhdim ftojmë Valin sken, Vali do shoqërosh gocën e tonë Gresën në sken. Një duar trokitje për Gresën dhe Valin. Hajde, e ndihmon mikrofonin. Val me Gresën. Mikrofonin Gresës. Gresa, qa do me bu Vali për ty? Mu shtre për toke. Jo, një poezi dashnia, ta thot Vali. Okej, fjallë ma të bukra dashurie Vali s'kena për ty. A ban tash përshëndetje herë për këtë familën tanë të arshme, të din publiku, cilë herë pak, cilë? Ma shoh dhe i kohë, Po gjykësha s'kam bre. shumë e bukur je. Zëshkoj ka ime dashur. Nuk mundën pa ty jetë ta ime, botë ta ime. Në dyqë që Një me duar A ka më nejse ti? Faleminderit shumë, ishte kënaqësi që u kisha. Uleni, ju lutem, ndihmoni gocat që të ulën me mikrofonin me veti gocat, i ndihmojnë që të ulën afër. Valentina, gocat bukra në sken për kanë ardhur dy konkurrente shumë të mira që unë të lutem që shkëlqësia e tyre e ka zbukuru skenën, po ndikon në sken. Po ndihem shumë xheloze, sidomos po ndihem me Gresën. Me Gresën shumë gjeloze. E Alba si duket? Shumë mirë, po është pak e ndrojtur. Alba është nga ato vajza që ka dalë për herë të parë në ekran, edhe ka emocione nga ekrani. Qësh po duken gocat? Gzem, apo duken goca për shpet? Po banë dhe shpemi qusë, ko keq. O Kika. Edi, si po duken gocat Edi? Edi? Gocat janë të mira. Sidomos aja nena. Zeshkanja. Zeshkanja Biondino kjo. E ka kolbinën. Të lum. E ka ne? A i kështë marrë në videoklip gocat. Ade? Për momentin, kjo kënje të ma thërë ma shumë. Bile ma lypi numërin ka dollën të jepë, ma vonë më stanin. Okej. O Kik, a bot me të dyja tresh? Të lutëm. Po së ndërhy. Programi është jem. Fal.
Këse për Albën, e kisha lanë veç në kuzhinë veç buk me mba. Agresës? Okej, Noel, cila është për ty? Nëse lejo të mërë në Pa? emisionet, du të shpallim edhe vajzën fituese Misi. Po, me vonë Sepse të janë modele, du të shpallim Po luku se më i do bëj një mirë. sfidad mode, 2 gocat. Po, edhe vajza që fiton do kualifikohet, i shpëton nominimin. Vale, cila nga vajzat të duk më e mirë ty? Vallon, kjo Alba di qysh pak ma katunor s'kja, vëdën. Për izmet të me e mirë. Për izmet po. Kjo pak ma dreq. Këna për diskoteka. Kjo shumë rënë shpimëre, thmimi në të gojtë. Me gjithë respekt, du më falëndru shumë që keni pranu më kom pjesë e lojës. Unë ndiva shumë krenar që jeni shumë bashkëpunëtor që të dëtë, si kur për ty Zërshkana, ashtu edhe për ty Doni. Show televiziv i ka të pranushme çdo herë këto, edhe keni shkëlqyer në rol, një duar turkitet veçantë, sepse kjo është një sfidë që në këtë sfidën e juve mundi me pa një Sërganin, Hedin, Noelin, e shumë konkurrentë që të vinë tjetër, mirë po që do thotë, ju ishit e para quraris, apo të para quraris, se tash me këto perika po mdoken një të parat, të para quraris, por që ju thamë që kishit mrekullueshëm. Ne do shkojmë pak marketing, edhe rikthehemi, sepse do të ndrojmë gocat, Eli Ridones, faleminderit për bashkëpunimin. Ne shkojmë marketing dhe rikthehemi. Rikthehemi mishë mi të dashur edhe një duar trokitje, tash i kena veshur normal. Jeni veçantë. Më thuj si unë diva. Shumë bukur, nuk është diçka që... A e zërë më konë veshëm si femnat? Pa, tash ata femnat e kuptojnë ata të vetën, mashit e kuptojnë ata të vetën. Është për shembull zorë me dalë para televizorit i veshën si femën e këtë dion e qka. Aba, unë se kam problem se zdi qka, me thonë. Veshna korrektive të vetës. E konga që takë në Ganiat për qaj?Ganisja o zemrën e du shumë sa djallë korrekt. Edhe Ganisi ke përqy shumë fustan barë, ma Gani? E tash Gani? Unë e thosh edhe më herët. Se e dëshirat, që zëshkonit fakt. E tash? Kengje, respekt. Shumë respekt, faleminderit. Kalojmë tek Doni? Te diri Doni. Si ndive? Shumë mirë, po zi që kanë zërë femnat me jetë me shtypla. Unë hera por, për shumë që provova, po dy që se zërë mund të këtë, po dhemë shumë këtu, musit. Mësohesh. Kur gjonë stikla që të karatu me nej me kom për pjetë, është ma zarë. Okej. Val, qështu duke? Ja bo veze man mikrofonin dorë, nuk e lësho. Val, qështu duke? Që bjesa për këtë ingjën tam këtu, A ma mirë kështu ashtu? ma shumë ka beqi valoj si më fësant nusërs. Se kështu po më do këtë serios, si më konë hoqë. Ashtu dyqysh ma i qartë. Ama këtë jetë aki gëdimësi e i këtu ngatë, edhe ki i konë shumë perfekt, respekt, për të vijgjë vazhdo, më së ndalë. Nael si të duken? E mirë. Si kukla. Cëla me e mirë se tjetra? Kjo ma Barbie, Ma Barbie kjo? Ma e amëll kështu, kurse kjo ma feministe. Kjo ishte ma lishatore? Ishte ma egrë në skenë. Okej, Hedi, si të duken dy aktorët në rol? Mirë, më doken mirë, super. Hedi, me koni pit, që në kështë përzi? Valla, të këto e pit një nuk e këshu se losh. Gzim, që të duken? Shumë mirë, s'ma mirë s'ka ku. Ma mirë s'ka ku. Që shka lupë të sonë të gzim është? Shumë mirë, faleminderit, respekt, ndaj teje. Faleminderit që më ke pranu mas pari. Është në acimet pas ty. I respektoj të gjithë shoshnin këtu që jem. Faleminderit shumë. Hedi? Kemi kalu super. Me këta dy aktorët që kënën me herët, kena kalu mirë. Surprizat po vinë, pa fund. Mirë kemi kalu, nuk o konë keq. Këta dy kolekë toni për shëndes, në kanë knaqë sante.
Si kalove? Faleminderit shumë. Unë shumë mirë, shumë jam doli knaqur. Ta shta ma mirë me nejtë mashkull a femën? Thuaj sa për të cilën. Po zoti më ka folë moshkëll, tha, mo ishe ranë mu dak mua, përdin. Amer të duk, a? Ranë. Në ranë, i ka ardhë kësin. Ranë, amer, kjo amer. Okej, Noel, si të duk emisione? Po të keshën kratë dy super nga Gulerën edhe Shakirën atje, që e boni solarë s'kena kështu që. Vetëm se jam keq me zërin që jam me... Vali? Sa për këtë skenës ka qenë shumë e mirë, surprizë që ta ganinja po vinë për ditë, ama unë jam krenar që jam i stogut, kjo është i pjesë, kjo do të fitus, që ato ma ka, dyqysh ma shumë ka me emocion, e sub të oraj visë... Si ta erën tjetër t'i veshë, po ty do të të veshë në dimia, se shumë gjanë. Këti i thamë i suksese, mos të ndalë këtë sport, e kale. Zërshkan knatësi me të pasë sot. Unë jam ndi shumë i lumë të që të kom pasur sot emision. Unë të falenderoj ma sportit, ty edhe të gjithë. Edhe unë jam i gëzushëm, nuk e kam, së me thonë që aj më konë nga i betë, më konë me marë nga zemre, se sporti o sport, s'kena o s'ken, para televizorit o ndryshe, ngjiet njëri tjetër ndryshe, unë se kam adert, dhe me thonë, edhe mas shpinës se qka të të folin, mas e të dalim, se kam adert, unë jam a i sufi që ju më kone edhe për ndryshe zëshkani edhe nuk nalë në kur. Është nësi zërshkan apo i sufi që është në edhe. Vale, si du duk? Unë nuk nasa sot. Ka qenë një nga ato ditët më të bukura, plot me surpriza, këto të dyja kanë interpretuar shumë bukur, dhe sidomos me Zeshkanin janë afeksionu, sepse ishte më e çlirët edhe më ka tërhequr jashtë mase, po shkëlqejnë. Zeshkan qysh ma mirë, si femna si mashkull? Tash, ajo femna e ka ndjenjen e vetë, a mashkull e ka ndjenjen e vetë. Ti qysh unë nive vesh ma mirë? Ja, si mashkull, normal. Normal, a vajzën është si mashkull. Mësja më hot mirat. A? Mësja më hot mirat, se gjuna djali. Kja mova në asë i mënyrë, unë kam shumë respekt të thash, po veç desha me ditë kundi ma mirë, në veshë të E din kë, ajo kom është luj. Okej. Respekt. Valentin, falemderit. Falemderit ty, Kika, falemderit gjithë që ishin sonte, na kanë zbukuruar vërtet. Falemderit shumë që ishit miq, familjar, ku do që jeni, ju duam shumë. Vazhdoni në ndisni, kaloni një vikend të mbarë, shtunë dhe djetë, e nga ne, takomi të hanën me shumë sanë tjera, ju duam shumë.